Ja, çfarë ndodh nëse flini të nevrikosur? Nëse shkoni të flini me nervat në kulm, shumë të acaruar, ta dini se po I bëni dëm vetes. Kur jemi zgjuar, kemi mundësinë të përpunojmë emocionet negative dhe të largojmë ato. Por ka disa raste që edhe një shqetësim I vogël të shndrohet në një dramë të vërtet shekspiriane. Por ju bën shumë dëm të shkoni të flini të zemëruar, dhe ja pse. Në radhë të parë, zemërimi ju prish gjumin. Në mëngjes do të zgjoheni të raskapitur dhe dita s'do t'ju shkojë fare mirë. Gjithashtu është rrezikshme për shëndetin tuaj. Kur flini normalisht, gjumi bën një lloj terapie duke stabilizuar emocionet që ti përballoni më mirë ndjenjat tuaja të nesërmen. Por zemërimi dhe stresi intensiv mund ta prishin këtë proces. Emocionet negative lëshojnë hormonet e stresit, duke ju bërë më nervoz dhe shumë simptoma shqetësuese mund të vinë së bashku me këtë. Më pas mund të keni probleme me shëndetin mendor ose depresionin. Gjumi nuk I largon emocionet negative. Ai zmadhon çdo emocion, mendim dhe problem. Kur flem, truri përpunon informacione të reja dhe I ruan ato në kujtesën tonë të shkurtër dhe afatgjatë. Gjatë gjumit, zemërimi hyn në kujtesën afatgjatë dhe mund të ketë një efekt po ashtu afatgjatë. Që ta dini, zemërimi vret edhe sinqeritetin, I dërgon edhe një mesazh negativ partnerit tuaj. Mënyra se si trajtoni mosmarrveshjet mund të forcoj ose prish marrëdhënien tuaj.